Aga, tregon raportin që ka tani me Fation Kuqarin, jemi ndeshur në rrugë dhe përtej pëlqimit ndaj Ledianës dhe akuzave për produksionin e ri ka treguar në lidhje me incidentin me Fationin. Ai tregoi se të dy janë ndeshur në rrugë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe duket se Sherry i përket të shkuarës, pasi ato tashmë flasin me njëri tjetrin, si dhe kanë kërkuar ndjes reciproke. Kujtojmë që të dy ishin ndjem gjak nxet dhe kur Eri u fut në emision, me njëherë u përlesh me Fationin dhe ky i fundit vendosi edhe të largohej përfundimisht. Kujtojmë që edhe Eri po në të njëjtën mënyrë u largua.